Shikues të nderuar të Radio Televizionit të UTA, jeni të stacionuar me kanalin tonë në emisionin Ditë e Re. Tani në lidhje do të kemi nga Kosova etnologën e njohur atje, por edhe këtu, sepse është një zonjë shumë e dashur edhe për Ulqinin, ka punuar edhe në Ulqin edhe për atë arsye edhe e njohin shumë nga ju. E besoj që tani kur ta prezentoj, do a dini për kë bëhet fjalë. Erodita Qorkadiu Haxhiu, përshëndetje. Përshëndetje Albana, mirë se ju gjej. Faleminderit shumë që pranove ftesën, bëhet qefi që je me shikuesit e televizionit të UTA. Tani kjo është mënyra vetme se si mund të kontaktojmë për momentin. Po, duke ditë rrethana tash në pandemi edhe kufit i kemi të mbyllur, është e pamundur me qenë atje, kështu që sa me qenë më afër për dashamirësit e artit, kulturës dhe trashëgimisë, po munduhemi me qenë kështu në këto linje me Zoom, me internet edhe që kemi mundësi. Normalisht, edhe faleminderit që ekzistojnë këto, sepse për ndryshe nuk do kishim pasur mundësi të zhvillojmë biseda të shumta. Por që dëshiroj të prezentoj, përveç që është një etnologë shumë e njohur, përveç që e njohim të gjithë nga Muzeu Etnografik i Kosovës, gjithashtu Erodita është edhe pjesë e stafit në Ministrinë e Kulturës, pra në Departamentin e Trashëgimisë Kulturore. Për të kaluar tek ajo pyetja se si qëndron situata në Kosovë, pak a shumë jemi të njoftuar, më trego se si janë zhvilluar aktivitetet në këtë periudhë pandemie atje. Po, realisht, tash pandemia ka bërë veten edhe duke ditë që duhet me i rujt distancën sa ma shumë, duke fillu për sektorin etnografisë, do me thonë muzeo etnografik, ka punu vazhdimisht me staf të reduktum, normal gjithmonë duke u rujt, ka pas aktivitete normal, jo të shumë ta, sepse të dit natyra e punës është gjithmonë me vizitore dhe sa ma shumë vizitor, na kemi ma te për punë, por realisht tash duke ditë që dhe kufit janë mbyllë, se numri ma i madhi vizitorve në për vuze dhe në për galeri tona, jo ndërkombëtar. Kështu që vetëm kemi pas fatin të kemi ata vizitorë të cilit kanë betë këtu në Kosovë, të cilit kanë qenë, dhe me thënë, branda për branda që s'kanë mujtë të bole vizje, për ndryshë aktivitet e kemi pas më javë, po vetëm në njërë online. Dhe me thënë që edhe ma herët atë linkun falenderoj shumë që e kishe postu, edhe gjithmonë jemi neve qaj për këtë artit, kulturës edhe trashëgimisë në përgjithësi kosovare edhe atë shqiptare, falenderoj shumë, ajo është një link për të cilit janë të interesum, të gjitha ta pasionant të artit, kanë mundësi të futen aty dhe të shohin njërën online krejt kulturën e populli shqiptar në përgjithësi, veçanësi të Kosovës, po edhe të trevave të ndryshme shqiptare, si në Malë të Zi edhe në Shqipëri, kështu edhe të Maqedonisë, ka për së cilin shqiptar nga diqka. Aktivitete realisht kemi pas mjaft, po thash ma heret, për të gjitha ta që të kanë qenë të interesum, për shambull piktorët, kanë ardhë dhe kanë marë artefakte tona si model, kanë fillu branda për branda shtëpive të në kanë punu, kështë që në tardhë në mpritën disa ekspozita shumë dveçanta, sepse dhe kjo e ka atë mirën e vetë. E mira e kësajër, si kemi pas numër të madhë vizitorëve vendorë, të cilën me të vërtit, jo që se kanë respektu trashëgiminë tonë përgjësi, po kanë qenë të angazhumë shumë e punë edhe një farë forme ja kanë këthymë shpinën, sepse moderniteti e ka bëtë vetën, teknologjia informative e ka bëtë vetën, por realisht unë e kom një motto dhe një mesaj për të gjithë shqiptarët, sidomos të gjusit e rinjë, sepse ne nuk mund të mbëm asë anglezë, asë amerikanë, jemi shqiptarë dhe fundja duhet rujtë të vlerësu kulturën tonë. Kështu që kemi numër të madhë dhe mdo vakti që kanë fillu në artë dhe me pasa ma shumë muzejt dhe galeri tona këtu në Kosovë. Bravo. Erodita, erdhët të tek ideja që të bëni atë platformën online nga situata cila u krijua e pa planifikuar, apo ishte një plan të cilët e kishit edhe më heret? Jo, realisht është realizu në vitin 2006, të kuatër CVB-s, dhe me thënë që ka qenë organizatë dashamirëse për trashëgimin kulturore, ka qenë ndërkombëtare, ne e kemi bo qysh në qizimin e muzeut, dhe me thënë në vitin 2006, edhe krejtë kulturën në tonë, dhe me thënë ciklin e jetës në përgjësi, të shqiptarve të filluritet e ndryshme doke zakone, veshje tradicionale të krahinave të ndryshme në bashkë shqiptare, dhe të njëtën kohë kemi rujtë atë silin. Nuk e kemi ditë pas ne se do të ndodhë kjo situatet një kështu, kështu që në këtë kohë na u gjendë kukur për mirë edhe po am të arqyshme që tarifre skojme edhe ta qesim në pa me qenë sa ma afer me vizikorte dhe me dashamirë të artit, që fatmirësisht
ka buaj link, na jemi në kontakt e kështu në radhë. A di në është e mirë për këtë kohë, sepse mbranda për mbranda shtëpis, ke mundësi me kliku, me pasi me qenë muzej. Për Ciceronët është pak si me u bo gjelos, sepse aty keni dhe përshkrimin, e keni dhe gjitha gjana që shifen, dhe më thënë edhe përshkrimi i muzeut në përgjithësi, që i bjen, dhe më thënë edhe punën e muzeologut edhe Ciceronit e ka lecu, po edhe si pa Ciceron, po bëhet ajo punë. Normalisht një projekt i cili u shfrytëzua shumë mirë në këtë periudhë. Si ka ndikuar pandemia në kulturë në përgjithësi? Tani ndoshta është një përgjigje nga ti, ja vlen ta ndëgjojmë sepse je personi i cili je ngushtë i lidhur me trashëgiminë kulturore. Realisht ka ndiku bukur mirë, sepse ka pas aktivitete të cilat do të thonë janë të lidhura ngushtë me zeje tradicionale, ato janë realisht do të thonë që duhet bërë gjallë, duhet me qenë vend të ngjarjes, po festivale të ndryshme, bashkëpunimi që kemi pas edhe me Tetov, me Ulqinin, projekte që na kanë mbyllë në gjys, do të thonë muzeun e Ulqinit, gjithsesi etnografin, sepse u mbyllën kufit dhe na stagnoi puna në një farë forme, do të thonë për 3 muajsh. Realisht ka ndiku ndoshta të mirë vedije qytetarëve për me mendu edhe me u bë pak më dashur, po pak punën po thuaj se ka stagnuar. Ne te muzeu etnografik e dini shumë mirë që edhe jemi restaurim të objektit, do të thonë është ngadalësu puna sepse është e pamundur që fillon do të thonë restaurimi i atij objekti, kështu që jemi në pritje, kemi filluar të i kthejmë normalitetit, por duke ditë se po rritet prap numri, është një farë pasigurie që ka rregulluar pak edhe dashamirë të artit, do të thonë jo vetëm fushën e trashëgimisë, po në të gjitha lamit, po thuj se ndoshta pak kemi ngjecë. Jemi rikthy, po mundohemi me marrë veten, edhe me i mbledh njerëz edhe me fillu projektet ku kanë ngel me vazhdu, po tash këtu e di që edhe me staf të reduktum, gjitha gja edhe jo që stagnuat, po fillon të nga dalsohet. Që uroj që ndiri në 7 orëve së të dalim nga kjo kriz, edhe të fillojme, dhe me thonë, na i kemi kalendarin kulturor të përbashkët me ju edhe me Shqipërinë, me ditët e trashëgimisë evropiane dhe me gjana që të rifreskojmë sa më shpejt, sepse projektet kanë vetë në përsirtarë. Po çfarë aktivitete kanë ndërmarrë gjatë kësaj periudhe Ministria e Kulturës e besoj që në një farë mënyrë edhe ajo do të ketë punuar në atë drejtim që të jetë pranë adhuruesve të artit të kulturës, të jetë pranë Po, popullit realisht të vetë. projekti ka pas vazhdimësisht, sidomos ato gra punëdore dhe të cilat kanë punu maska, kanë punu gjanat të ndryshme, dhe me thonë, ato nuk jo ndalë asë njëherë. Realisht, dhe me thonë, ka pas projekte brenda për brenda që jo realizu në kushtet të vogla shtëpije, po të këto madhore, dhe me thonë, nuk është që është ngell puna, gjithë shka po funksionon, po me mënyrë pak ma gadaq me që thash dhe ma herët. Aktivitetet tona në muzej atje, dhe me thonë, ka pas disa ekspozita të cilat jo realizu, po të njëjtë në kohë thash ma herët në për galerit e tjera në përbot, kam pas vetëm qasje online edhe, patë mirësish është numër i madhë dhe statistika shumë dhe që po i shofin ato drejt për drejt me artistat, po për disa që ma vjetër nuk e din teknologjin, jo në mundu me numër të vogël, ka 2-3 persona të vinë dhe t'i vizitojnë ato aktivitete, po jo në pak ma dëzëm ta, sepse na e një mësu dhe në për festivale, dhe në për këto tradicionale që ofshin kulturë shpirtërore, që ofshin materiale, ajo vetë natyra e punës e bën që t'jenë shumë njerë, shumë vizitor, t'jetë pak ma gjallë, nuk është e natyrshme me 2-3 persona të realizohen këto aktivitete. Për atë arsye edhe i kemi shtyr pak, po si do që t'jetë, do me thonë jemi rikthy në punë, po vazhdojmë, po punojmë, pritet tash festivali, do me thonë që është edhe në kuadrë muzeut Etnofesti, edhe ai realizohet në gusht, kemi shumë festivale që do t'i vazhdojmë, për shembull kemi pas ftesën te Tetov, bashkëpunimin me Karnevalet Ilire, edhe ata tash do të thonë për puna pandemisë, edhe pas sigurisë kanë ndërprerë, këto janë natyra që nuk janë vetëm në Kosovë, po në gjitha vendet e botës preokupon kjo situatë. Cilat tani për fund na trego, cilat janë aktivitetet të cilat të para do i ndërmerrni? Realisht, tash më herë se do të thonë këtë gusht i kemi të pregadit, do të thonë një ekspozitë veçantë për Muzeun Etnografik me shkuën në festivalin e Etnofest. Mande pregadit të ditët e trashëgimisë evropiane. Kemi raste tjera që do ta bëjmë javën artizanale, vazhdimisht kemi projekte, atë që kemi lanë gjysmë me Ulqinin, uroj të rikthehemi atje prapë sepse atje te ju ka nevojë të rifreskohet ekspozita, duke falendëruar stafin e mrekullueshëm që keni atje që bëjmë me të vërtetë në
një fund madhe nga gazmendi Luvjeta, gjitha që se tash s'po i veqoj me emra, se për momentin edhe s'po në kujtohen, po bojnë edhe ata me të vërtet një pun shumë të madhe, që që dha që kemi fillu një bashkëpunim, që që besoj që së shpejti do të rikëthejmë dhe në uqen, pa marë për asyushe dhe këto festat qofshin për fëmijët që kemi pas, mande i rikëtimi në shkollë, aktivitete në sektor të edukimit e kështu me radhë. Shqipëri po ashtu, kemi konfirmuar edhe në Shkup një ekspozitë që do të asjelim atje të kultura shpirtërore të gjenë Majli Din Saliu, kemi konferencat në ndryshme, do me thonë, brenda Kosovës dhe jashtë, po kretë nga diktojnë tash edhe Covid. Unë kom pas një ekspozitë asjelë dhe atje tash në Gjenevë, po fatë këtë kush, do me thonë, gjithka një farmyre ka stagnu, po uraj me u rikthy prap normalitetit, projektet janë të gatshme, njerëzit janë të vullnetit të mirë dhe janë të gatshëm dashamirë të artit kulturës edhe të gjithë këta profesionistë që të bashkëpunojnë dhe të trifikojnë me punu edhe me jetë ku kemi ngejtë. Unë të falenderoj shumë për këtë biset ka që të këndshme e besoj që shumë shpejt gjithë qka do të ndryshoj edhe do kemi mundësi që të të kohëmi edhe të jeni këtu në studion bashkë me neve edhe të flasim për gjyra të bukra si është kultura dhe arti edhe të rashikimia kulturore. Erudita, të dëshiroj një punë sa më të mbarë një ditë të sukseshme. Faleminderit. Faleminderit shumë dhe nga ju Albana, sepse dhe puna gazetarëve na ka ndihmuar shumë në këtë pandemi, për arsye se sikurse mjekët, edhe policët edhe gazetarët e kanë atë reputacionin e vetë, të cilët bashkëdimisht na kanë mbajtë afër, të jemi edhe me publikun, edhe me trashëgimin, në njëjtën kohë edhe për ngjarje dhe informacione që na kanë preokupuar. Fituroj punë të mbarë. Jemi munduar. Në televizionin e Utës. Shumë faleminderit ty, gjithë të mirat. Përshëndetje. Mirupafshim. Shikues të ndëruar, me neve ishte nga Kosova, Erudita Qorkadiu Haxhiu, ishte etnologe shumë e njohur dhe folën për aktivitetet atje. Bëjmë një shkëputje të shkurtër, rikthehemi pas pak.